Ndërruara zonja kryeministre e Polonisë, të nderuar miq të ardhur nga Polonia dhe partner biznesit shqiptar, është një kënaqësi e veçantë për mua që sot të mirëpres në Shqipëri kryeministren e Republikës Polonisë dhe besoj që kjo vizitë e saj në Shqipëri është një dëshmi e marrëdhënieve të afërta miqësore që lidhin Shqipërinë me Polonin. Këto për ne janë marrëdhënie të një rëndësie të veçantë dhe ne, Shqipëria, jemi të vendosur që të eksplorojmë të gjithë potencialin e marrëdhënies sonë me Polonin dhe të gjejmë rrugë të reja për të forcuar këtë marrëdhënie. Dhe unë besoj që pa dashur të mbaj një fjalim të gjatë dhe të ndjek gjithë tekstin e përgatitur për këtë rast me hapat që ne kemi ndërmarrë për të lehtësuar biznesin, për të nxitur biznesin, për të fuqizuar prezencën e investitorëve huaj, ka një fakt që është mjaft domethënës dhe është fakti se numri i qytetarëve polak që vizitojnë Shqipërinë si turist po shkon duke u rritur në mënyrë të ndjeshme vit pas viti. Pra është një zgjedhje e lirë e tyre që duhet përbëj për ne një tregus kuptim plot të një potencialit madh në fushën e turizmit. Për këtë arsye, unë e kam diskutuar edhe me kryeministren në takimin shumë miqësor që patëm, ne jemi të gatshëm që t'i ofrojmë të gjitha lehtësitë e nevojshme dhe t'i shoqërojmë një proces njohje dhe mundësisht investimi në Shqipëri, të gjithë sipërmarrësit që nga Polonia do të dëshirojnë të jenë pjesë e zhvillimit të vazhdueshëm të Shqipërisë në këtë fushë, në fushën e turizmit. Shqipëria ka qenë një destinacion tërheqës turistik, por vit pas viti ajo po zbulohet si e tillë dhe vit pas viti shifrat po flasin për një atraksion real të ri në Mesdhe. Nuk është një destinacion i eksploruar gjërësisht më parë dhe kjo e bën edhe më tërheqës, por sigurisht ne kemi nevojë që të investojmë në mënyrë cilësore për të krijuar kushte optimale që ky destinacion t'i shërbej sa më shumë turistëve. Dua t'ju them se në vitin që po mbyllet, ne në Shqipëri patëm 25% më shumë kërkesë se sa mundësi akomodimi. Ndërkohë që potenciali i zhvillimit turistik të Shqipërisë, qoftë në zonën bregdetare, qoftë në zonën marore, është gjërësisht për tu shfrytzuar. Pra, ka pasur një zhvillim në këto vite, por pjesa që mbetet për tu konsideruar dhe për të zhvilluar në mënyrë cilësore, është ende shumë më madhe sa pjesa që është shfrytzuar deri më sot dhe jo gjithmonë me cilësinë e duhur. Patjetër që turizmi nuk është e vetmja fushë, ne jemi një vend me një potencial
hidroenergjetik shumë të madh. Jemi vendi i dytë më i pasur në burime ujore në Europë pas Norvegjisë dhe faktikisht potenciali ynë hidroenergjetik është ende gjithsesi i pa shfrytzuar. Në këtë fushë është bërë një progres i konsiderueshëm, kompani të mëdha janë prezente, ashtu si kundër edhe përfshirja e Shqipërisë në projektin e gazjellësit trans-adriatik, e bën edhe më tërheqës vendin në pipamje të investimeve në energji. Por, pa harruar edhe faktin që Shqipëria është një vend i pasur me naftë, jo vetëm offshore, po edhe onshore, dhe edhe në këtë sektor, ne kemi parë zhvillime të rëndësishme dhe prezencë investitorësh të mëdhenj dhe shumë të rëndësishëm. Mjafton t'ju sjell si shembull faktin që ndërkohë që kompania Shell ka mbyllur për shkak të rënjes së çmimit të naftës pjesën më të madhe të programeve të veta të eksplorimit për një periudhë kohe, programet e eksplorimit të kësaj kompanie në Shqipëri jo vetëm nuk janë mbyllur, po janë zhvilluar më tutje me kontrata të reja. Patjetër që edhe në fushën e bujqësisë ne kemi një potencial të rëndësishëm dhe mirëpresim investitor të huaj, pasi edhe në këtë fushë po shikojmë disa shenja shumë inkurajuese të një transformimi që ka sjellë si rezultat të drejtpërdrejtë rritjen e rëndësishme të eksporteve të Shqipërisë në vitet e fundit. Shqipëria është një vend ku ka një zhvillim të rëndësishëm edhe manufaktura, e cila tani po hyn ose ka hyrë në një cikël transformimi për të shkuar nga industria fason në industrinë me cikël të mbyllur dhe mbetet shumë atraktive për shkak se kostot e punës janë ende shumë të ulta krahasuar me vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Dhe mbi të gjitha, Shqipëria është një vend që siç mundet ta shikoni dhe sot, mbasi u niset në mëngjes me dëbor, që ka një diell shumë bujar në një periudhë hardkor shumë të gjatë të vitit, dhe është një vend që pas më të vogël ndryshim mund të ketë shumë gjëra që janë ende për të rregulluar, po ka një gjë që është e sigurt, në Shqipëri nuk mërzitesh kurrë. Gjë që nuk është e sigurt se mund thuhet me të njëjtën siguri për Poloninë apo për vende të tjera të Bashkimit Evropian. Mbase kur të bëjmë anëtar të Bashkimit Evropian, do jemi edhe ne të mërzitshëm, por për momentin mendoj që duhet shfrytzuar ky fakt, pasi e vërteta është se ka shumë njerëz që vinë nga jashtë në Shqipëri me paragjykime nga më të ndryshmet, dhe ka shumë njerëz që ose nuk e marrin fare rrugën për Shqipëri, ose kur e marrin me një skepticizëm të madh, por ju siguroj që nuk ka një njeri vetëm që pasi vjen dhe e njeh Shqipërinë nuk do të kthehet përsëri. Jam i bindur që e njëjta gjë do të ndodhi edhe me ju këtu, edhe me vetë kryeministren, që unë po e ftoj të marrë fjalën dhe ta dëshmoj vetë që sa e bukur është Shqipëria. Mr. Prime Minister, thank you very much for your speech. I shënovra pa një premier, proshetë rasë të zabranjës. Fjallimin tuaj.
Prime Minister, Zonja dhe zotërin ministra, sërish, vërtet motin në Shqipëri është te jetë i bukur dhe normalisht kjo është një nga arsyet që Shqipëria do të bëhet antare e Bashkimit Evropian sa më shpejt që të mundur. Zonja dhe zotërin janë shumë e lumtur për këtë vizitë, jam shumë e lumtur që takohem dhe që flas me zotën Prime Minister, kemi folur në fakt për shumë çështje. Përfshi edhe bashkëpunimin ton dy palësh i cili mund të sjell ekonomit tona edhe më pranë. Kemi folur gjithashtu edhe për bashkëpunimin në fushën e kulturës. Një marrëveshje e rëndësishme është nënshkruar midis ministrive tona për kapse. Dhe jam shumë e lumtur që shoqërohem nga ju përfaqësues të biznesit polak dhe ashtu siç u theksua edhe nga zoti kryeminist Rama. Shqipëria është një vend i cili është i hapur për investuese, që është i hapur për idet, për projektet tuaja, që është i hapur për bashkëpunimin tuaj dhe unë besoj që duhet të përfitojmë nga kjo mundësi. Polonia dhe Shqipëria kanë shumë gjëra të përbashkëta. Kemi një histori miqësie që ndajmë e bashkëpunimi dhe besoj që diçka tjetër që ne kemi të përbashkët është edhe e ardhmja jonë e përbashkët. Duhet të bashkëpunojmë dhe shpresoj që ky takim të jetë fillimi i një bashkëpunimi më të thellë e më të mbushtë. Shqipëria ka ambicien për të bërë antare Bashkimit Evropian dhe Polonia gjithmonë e ka mbështetur një gjë të tillë dhe gjithnjë do ta mbështesë Shqipërinë. Do doja të merrja të përfitoja nga rasti që ta përgëzoja qeverinë shqiptare për reformat që ka zbatuar deri më tani dhe shpresoj që së shpejti kjo do të marrë vlerësim edhe nga institucionet evropiane. Jam shumë e kënaqur të vëre vendimin e Komisionit Evropian që dha opinion pozitiv për reformat që janë ndërmarrë në Shqipëri. Është një hap i madh drejt integrimit, por ende jemi në pritje të vendimit të Këshillit të Bashkimit Evropian dhe shpresoj që ky do të jetë një vendim pozitiv. Kryeministri më lini të konfirmoj edhe një herë, Polonia do të vazhdoj të mbështesë Shqipërinë në rrugtimin e saj drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Sidoqoftë, bashkëpunimi ynë nuk është vetëm kontakte në nivelin politik, është shumë e rëndësishme për ne që sigurohemi që lidhjet tona ekonomike të jenë më të forta, që në fakt të rritet qarkullimi tregtar dhe vlera e qarkullimit tonë tregtar, sepse kjo është edhe në interes të ekonomisë polake. Qysh për një viti, Polonia është duke zbatuar programin e saj të zhvillimit të përgjeshëm, që është një program ambicioz, shpreson që ky program të përshpejtoj rritjen. Ekonomia është përparësia jonë, jemi mjaft konsistent në veprimet tona dhe një prej elementeve të planit tonë për zhvillimin e përgjeshëm është bashkëpunimi me vendet të tjera dhe duam të zirëm dhe të thellëm të bashkëpunim. Duam që të hapemi në tregje të reja, duam të kërkojmë fusha të reja e vendet të reja ku të mund të zbatojnë programet tona ekonomike. Kjo është arsye se do doja të theksoja se sa e kënaqur jam që jam në gjendje të vizitoj Shqipërinë e shoqëruar nga biznesmenët polak dhe përfaqësues të sektorit ton të biznesit dhe shpresoj që forumi i sotëm që po zhvillohet në Tiranë do të jap frute për projekte shumë të mira e si përmarrje mira ekonomike të reja. Polonia ka pasur mundësin për të prezentuar ofertën e vetë eksportit në fushën e energjisë, prodhisë makinerive, gjithashtu edhe pajisjeve bujqësore, gjithashtu të tjera elementeve, fruta, perime, gjithashtu edhe produkte ushqimore të përpunuar. Dhe mendoj që kjo ofertë, apo shpresoj që kjo ofertë konsiderohet si interesante nga pala shqiptare, dhe shpresoj që të mira dhe shërbimet polake do të vlerëzohen së shpejti nga klientët shqiptar. Si që thash, përparësia për qeverin ton kur bëhet fjalë për ekonomin është zbatimi i strategjisë son për zhvillim të përgjeshëm. Ne duam që produktet polake të jenë më të njohura, duam që të forcojmë eksportet tona dhe gjithashtu duam të shqyrtojmë drejtime të reja për të zgjeruar biznesin polak.
Agjencitë të reja po ngrihen dhe kanë për qëllim për të mbështetur eksportin e investime. Po punojmë aktualisht shumë intensivisht për të ngritur këtë agjenci dhe duam që të jetë një institucion modern i cili do të punoj për çështje gjithëpërfshirëse dhe komplekse dhe shpresojmë që ajo do të përputhet me nevojat dhe kërkesat e biznesmenëve. Në fakt, ky drejtim përqendrohet në mbështetjen e biznesit të polake në vendet e huaj, gjithashtu edhe ndërheqjen e investimeve të tjera. Duam të promovojmë investimet polake jashtë dhe shpresojmë që kjo agjenci do të fillojë operacionin e vetë pa aktivitetin në fund të këtij viti. Do të ngrëm 69 zyra tregtare në shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, por gjithashtu edhe në vendet fqinje. Kemi për qëllim që të kufizojmë barrierat të cilat janë pengesë për eksportet polake. Gjithashtu do të intensifikojmë bashkëpunimin e Bankës Kombëtare Ekonomike Polake kur bëhet fjalë për zhvillimin ekonomik. Duam që kjo bank të mbështesë investimet nga kompanitë polake apo grupet e kapitalit. Po kështu do të mirëprisnim më tepër aktivitet sa i përket ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme dhe po kështu në këtë drejtim së shpejti do të jemi në gjendje shpresoj të themi që Polonia ka përgatitur kushte dhe mbështetje për këtë sektor që do ta bëjë të mundur që të ketë mundësi të reja për rritje dhe për zhvillim. Thonjat e zotrinj, potenciali për të zhvilluar bashkëpunim ekonomik dypalësh midis Shqipërisë dhe Polonisë ka qenë aty për një kohë të gjatë, Aktualisht, potenciali më tejshëm mund të shihet në fushën e minerave, të energjisë, turizmit, mbrojtjes së mjedisit dhe bujqësisë. Jam shumë e lumtur që bashkëpunimi midis Shqipërisë dhe Polonisë është në zhvillim sistematik. Në të njëjtën kohë, eksporti shqiptar drejt Polonisë është rritur sistematikisht. Gjatë nëntë muajve të parë të 2016-s, ai është rritur me 27%, që në fakt është prova më e mirë se sa konkurruese janë produktet shqiptare. Eksporti polak në Shqipëri është rritur me 9% këtë vit, edhe sipas vlerësimeve tona ende ka më tepër potencial i cili duhet shfrytzuar. Të gjitha shifrat që unë përmenda janë të kënaqshme, megjithatë nga ana tjetër më duket se ka hapësirë e terren për të zgjeruar e thelluar bashkëpunimin, sidomos kur bëhet fjalë për çështjet ekonomike. Dhe mund të them sot se shifrat që përmenda, po, jam të kënaqshme, të gjithë e dim si të qoftë që mund të bëjmë më shumë, që mund të arrijmë më tepër dhe që ka ende më tepër potencial për të shfrytzuar. Jam thellësisht e bindur që forumi i sotëm ekonomik është fillesa e një bashkëpunimi shumë të mirë midis vendeve tona dhe më lini të theksoj edhe një herë. Antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian është e një rëndësie themelore për stabilitetin dhe sigurinë e sektorit dhe është përparësia jote, do të bëjmë gjithçka për të mbështetur Shqipërinë në përpjekjet e saj që synojnë këtë antarësim. Do doja gjithashtu që t'ju uroja të gjithëve suksese e t'ju përgëzoja për projektet e marrëveshjet që do të nënshkruhen sot. Faleminderit shumë. Shanovna pani premier, dziękuję bardzo za wystąpienie. Honorary prime minister. Nderuar zotë kryeministër, nderuara zonja kryeministre, do të vijojmë me pikën e fundit të forumit ton që është në nënshkrimi i dy marrëveshjeve. Janë dy marrëveshje të cilat do të ndihmojnë për të arritur të gjitha objektivat që u folën nga kryeministrat tanë. Do të kërkoja që zoti Tomash Pishula dhe Genti Beqiri nga dy agjencit të vinë dhe të nënshkruajnë memorandumin e mirëkuptimit midis dy agjencive polake dhe shqiptare. And now I'm kindly asking tashmë do t'i bëj, do të kërkoj një kolege timen, zonja Ines Mucho Stepa, që të nënshkruaj marrëveshje bashkëpunimi midis dy dhomave tona.